Samiti i organizatës së bashkëpunimit islamik OBI gjatë punimeve në Kairo ka miratuar një deklaratë me të cilën u bën thirrje të gjitha shteteve anëtare, të cilat ende nuk e kanë njohur Kosovën, që të marrin vendim për njohjen e shtetit të pavarur dhe sovran. Në deklaratën finale të samitit riafirmohet apeli bërë në rezolutën e mëparshme të kësaj organizate të miratuar në sesionin e ministrave të jashtëm të OBI-t në nëntor të vitit të kaluar për njohjen e Kosovës nga të gjitha shtetet anëtare. Po ashtu rikonfirmohet thirrja për shtetet anëtare në OBI që të vazhdojnë kontributin e tyre për fuqizimin ekonomik të Kosovës. Këtë deklaratë ka përshëndetur më njëherë shefi i diplomacisë kosovare Enver Hoxhaj. Organizata e Bashkëpunimit Islamik, më parë quajtur Organizata e Konferencës Islamike, është organizata e dytë më e madhe ndërkombëtare pas Kombeve të Bashkuara dhe përfshin në gjirin e saj 57 shtete nga 4 kontinente. Deri më tani Kosovën e kanë njohur 31 vende nga Organizata e Bashkëpunimit Islamik.